Të ndruar shikues, do të bisedojmë tani me të ftuarin e parë në studion e Mëngjesit Kosovë. Me ne është Sheqer Ukaj, është nënkryetari i shoqatës së përpunuesve të drurit të Kosovës. Do të flasim për pjesëmarrjen në panairin e mobilierisë në Stamboll e po ashtu edhe për aktivitetet e shoqatës së drurit. Përshëndetje, mirë se jeni. Përshëndetje, mirëmëngjesi për ju dhe gjithë shiquesit e juaj. Fillimisht na tregoni pak për pjesëmarrjen tuaj si vizitor në panairin e mobilierisë në Stamboll. Sa është i rëndësishëm pjesëmarrja atje dhe në përgjithësi për panairin na flisni pak. Faleminderit për pyetjen. Pjesëmarrja jon nuk ishte ky vetëm panairi i parë që ne marrim pjesë, sepse siç e dini industria e drurit në Kosovë ka pas një evaluim të konsiderueshëm në këtë periudhë, në këto 20 vjet pas luftës t'i quaj. Ne ishim të ftuar nga organizatori i panairit si industri e drurit për të shikuar se ku janë trendet e zhvillimit, ku ka arritur industria e mobilierisë në Turqi, çfarë ata mund të bëjnë për ne dhe çfarë ne kemi nevojë për ta. Domethënë, vizitat në panaire janë në këtë korrelacion, jo vetëm në Turqi, po edhe në vende tjera, fqinje, edhe në vendet e Evropës, çdo herë ne i përcjellim trendet zhvillimore dhe i përcjellim dizajnet edhe modelet edhe tentojmë që çdo herë të jemi në hap me kohën në këtë industri. Vërtet, Turqia ka ecë përpara me dizajne, me materiale cilat përdoren për mobilierin përgjithësi, duken bukur, po sa janë kualitative, sepse gjithmonë kemi atë dyshimin ndoshta për këtë. Është vërtet, zhvillimi i industrisë së drurit në Turqi dhe jo vetëm i industrisë së drurit, po gjithë industria në Turqi ka pas një zhvillim të hapshëm, duke u përkrahur edhe nga qeveria atje. Për shembull, tash në këtë panairin ku ishim ne, qeveria e Turqisë i kishte stimuluar dhe i kishte ndihmuar kompanitë që të marrin pjesë dhe ju kishte bërë ca favore të vogla që shitjet që i bojnë gjatë panairit e kishin zbrit tatimin e vlerën e shtuar në 1%. Qa nënkupton kjo? Kjo nënkupton stimulimin e industrisë, sepse industria është një generator i proceseve zhvillimore dhe në Turqi punëson numrin më të madh të klasës punëtore, punëson industria. Ndërkohë ne këtu si e kemi? Është pak sa vështirë? Ne këtu jemi në një situatë ndryshe nga Turqia, e cila është premtuese, e cila po shkon ka drejtimi i zhvillimit duke i përcjellë dhe duke i pa vende tjera, edhe ne po zhvillohemi ngadalë, edhe ne kemi kompani të cilat aktualisht eksportojnë në disa vende të Bashkimit Evropian. Janë 6-7 kompani të cilat relativisht janë të forta, të cilat relativisht kanë ndikuar në ngritjen e GDP-s Kosovës, e cila ka shku deri në 2% ngritje vetëm nga industria e drurit, e ku pretendojmë që në 3 vite të ardhshme kjo ngritje e GDP-s të arrin deri në 6% e GDP-s Kosovës. Ne gjithashtu edhe vetë marrim pjesë si ekspozues në panairet ndërkombëtare jashtë Kosovës. Vitin e kaluar kemi qenë në Keln, kemi qenë edhe në Bazel. Këtë vit prapë do të jemi në Keln, këtë vit do të jenë 5 kompani eksportuese edhe ekspozuese në panairin e mobilierisë IMM, i cili mbahet nga 16 deri 20 janar në Keln. Normalisht edhe ne të përkrahur nga qeveria jonë, nga Ministria e Industrisë dhe Tregtisë, Departamenti i Kiesës, gjithashtu edhe nga USAID-i edhe nga Gizi Gjerman. Po pra, pjesëmarrja këtyre panaire me siguri që është e mirëseardhur për prodhuesit kosovar për shkak të krijimit të kontakteve të reja dhe ndoshta ju dërgoni më duket edhe mobilje jashtë vendit apo jo? Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë apo jo? Po, këtu nuk kisha thonë se është vendi për të folur me shifra, unë jam një ndër eksportuesit. Mirë po, në përgjithësi, niveli dhe kvaliteti i produkteve të kompanive në industrinë e drurit në Kosovë ka arritur në atë grad, në atë shkallë, që asnjë nga blerësit evropian nuk mund ta identifikon që ky produkt është i prodhuar në Kosovë. Ose kemi raste kur disa nga blerësit tanë ose disa nga kompanitë
krahasuese me ne që marrin pjesë në panajër, çuditën kur e shohin një produkt të atij niveli të prodhuar nga firma kosovare, sepse ata janë mësuar gjithmonë që në media të ndëgjojnë diçka keq për Kosovën, ose në gazeta të lexojnë diçka të jo të mirë për Kosovën. A duhet të plotësoni ndonjë standard të atyre mobileve që dërgoni jashtë, apo është i njëjti standard sikurse ato që mbesin në Kosovë? Fatmirësisht industria e drunit renditet ose produktet e drunit renditet në produkte me rrezikshmëri shumë të vogël. Nuk kanë ndonjë kriter që duhet ta plotësojmë, ndonjë kriter special i cili është i paarritshëm. Ka kritere të certifikimit, të cilat kompanitë kosovare i kanë të plotësuara, secila kompani është e pajisur me certifikat ISO, e cila nënkupton planin dhe organizimin e brendshëm të kompanisë, janë të përgatitura ose të pajisura edhe me certifikata FSC, që nënkupton certifikata Forest Certification, që nënkupton origjinën e masës drusore dhe landëve të para. Me ato certifikata, ne ato i marrim nga furnitorët tonë dhe me ato e deklarojmë edhe produktin tonë. Zotri Ukaj, tregu kosovar tashmë është mbushur me produkte made in Kosova, diçka që po na vjen shumë mirë që kemi arritur në këtë stad. A kanë kompanitë kapacitete me eksportu jashtë, sepse dim që kërkesat janë shumë të mëdha. Dhe kapaciteti ndonjëherë mungon, nuk është shumë në atë nivel çfarë janë edhe kërkesat. Sa ka arrit me i plotësu këto kërkesa? Nëse kom kohë do e kisha elaboruar pak më gjatë këtë proces. Ne me një bashkim vullnetar e kemi themeluar shoqatën e përpunuesve të drurit në vitin 2005. Domethënë ne që 14 vjet kemi shoqatë përpunuesve të drurit. Ky është një bashkim vullnetar i disa prej bizneseve inicuese që kemi qenë në atë kohë, dhe prej asaj kohe ne industrinë e drurit, kompanitë dhe pronarët e kompanive të industrisë drurit i kemi familiarizuar në mes veti. Në atë kohë njëri tjetrin e kanë trajtuar si konkurrent, kurse sot funksionojnë si shok. Dhe të gjithë e kanë arritur nivelin e kualitetit të produkteve në një nivel sa që të gjithë kanë numër të madh të punësuarve, me qindra. Jo, po flas, ka edhe kompani që kanë numër të vogël të punëtorëve, po disa që janë lider në këtë industri kanë me qindra punëtor, eksportojnë me vlera financiare. Domethënë vitin e kaluar industria e drurit, nëse nuk jam gabim me shifrat, ka eksportuar mbi 10 milion euro në tregjet e Bashkimit Evropian. Kompania ime vitin e kaluar ka pas 38% e produktit të gjithë mbarshëm eksport. Gjithashtu edhe kompani tjera si që janë për shembull Bini, Palma, Albedi, Berto, Shehu. Gjithë eksportojnë. Edhe tash në panajirin e Kellnit që do të marrim pjesë me datën 16 janar, edhe aty jemi të përkrahur nga Kijesa dhe Ministria e Industrisë dhe Tregtisë, sepse siç e dini çmimet në pjesëmarrje në këto vende janë relativisht të shtrejta dhe të papërballueshme për buxhetin e kompanive tona. Mirë, po këto ndihmesa janë të mirë së ardhura, sepse tani kanë filluar edhe vetë institucionet e Kosovës ta kuptojnë që këtu ka ndodhur diçka progresive në këtë drejtim. Domethënë, industria e drurit e ka rrinë një nivel të zhvillimit, secili nga anëtarët e shoqatës përpunuesve të drurit në asnjë takim ose në asnjë vizitë që e bëjmë jashtë te asnjëri nuk e shoh qasjen që kemi pas para 20 vjetë që mezi i tu bëjshim parat për ta blerë një makinë të përdorur. Tani asnjë nga industritë e drurit nuk blen makina të përdorura, gjithë kanë makineri të re, gjithë kanë makineri të avancuar, të përsosur, saqë kur ju tregojmë edhe kompanive tjera dhe konkurrentëve tjerë në Gjermani ose në Itali ose në Zvicër, si unë e posedoj këtë makinë fi viti, aty në ju vjen çudi si një vend i vogël, kam rri këtë nivel të lartë të zhvillimit. Kjo është vërtet kënaqësi me ndëgju lajme të tilla. Po ka pas edhe lajme që kompanitë kosovare s'po kanë sasitë mjaftueshme të prodhimit për tregun evropian, sepse ka kërkesa shumë të mëdha. Sa qëndron kjo? Kjo është e vërtet përveç cilësisë në disa sektor. Është e vërtet në disa sektor. Për shembull në sektorin ku unë operoj, është sektori i prodhimit të mobilierisë, karrikave dhe tavolinave,
ka pas kompani që ka kërku nga une 10.000 karrike për një muaj. Sasi e cila une nuk mund të arri. Nuk mund është me arri. Po tash shtrohet pyetja, a jam unë në gjendje të zhvillohem dhe të investoj që ta mërri atë nivel. Unë jam në gjendje, po rrezikshmëria në treg është shumë më e madhe. Pse? Sepse konkurenca është e madhe, ka produkte nga Azia, sidomos nga Kina, produkte të cilat kanë fillu vetëm të si brende të degradohen në tregun evropian për shkak të cilësisë dhe për shkak të kohës së dërgimit nga kompanitë atje. Dhe kompanitë kosovare janë fatmirësisht kanë predispozita për shkak të afërsisë dhe për shkak të komunikimit dhe për shkak të mërgatës sonë që gjendet në vendet e Bashkimit Evropian. Shumica atyne kanë fillu që të kenë firma ndërtimore dhe firma tjera, edhe ata e duan Kosovën emocionalisht sepse janë kosovarë, janë me origjinë nga këtu, edhe janë shumë të interesuar që gjitha parat e tyne të investojnë në Kosovë. Ne me ta kemi bashkëpunim shumë të mirë, sidomos me Unionin e Bizneseve të Diasporës. Kemi pas disa takime këtu në Kosovë, kemi pas takime edhe në Düsseldorf, kemi qenë të ftuar nga ata dhe i kemi vizituar, dhe aty kanë lindur edhe komunikimet me ta, edhe bashkëpunimi me ta. Është kënaqësi që nuk diskutohet më cilësia, por sasia, sepse ka kërkesa shumë të mëdha. A mund na tregosh, zotëri Ukaj, se në cilat fusha janë specializuara këto kompani, cilat prodhojnë? Kompanitë kosovare që eksportojnë jashtë janë të specializuara në sektorin e dhomavgjumit, në sektorin e kuzhinave, në sektorin e dritareve, në sektorin e dyrve, në sektorin e karrikave dhe tavolinave. Normalisht që gjithçka që avim për mobilerim, me mobilu një shtëpi, një banesë, qëndron pak më dobt qëndron sektori i prodhimit të ne e quajmë të tapicerisë ose konkretisht të sektori i ulceve, i sofave. Ky sektor po përjeton një zhvillim, mirë po ende nuk e ka mri një zhvillim të qëndrueshëm që të jetë konkurrent me vende tjera në tregjet e Bashkimit Evropian. Përmbyllim një vit mjaft suksesshëm, por plan për 2019 si shoqate përpunuesve drunit, cilat janë, do të ketë pjesëmarrje në panajire të tjera, cilat me siguri që krijojnë kontakte dhe ndihmojnë eksportin. Vetëm shkurt sepse s'kemi kohë. Po, ne do të marrim pjesë në panajirin e Kellnit, do të marrim pjesë në panajirin MOW në Bat Salzufën, i cili është një panajir i zinxhireve të mëdha të furnizimeve me mobileri. Në panajirin e Kellnit do të jemi 5 kompani, nga 16 deri me 20 janar. Të gjitha kompanitë e kanë përgatitur shtandin, pjesën e vetë të ekspozimit, dhe shpresoj që nga gjysa më dhjetorit veç do t'i dërgojmë produktet e tyre. Kemi pak probleme me atë pjesën që quhet sektori i vizave, sepse ne po kem nevojë që jo vetëm menaxherët dhe stafi i kompanisë të vizitojnë vendet e Bashkimit Evropian, po për shembull edhe pjesa e montimit dhe instalimit të pajisjeve që ne i prodhojmë kanë nevojë, aty po kemi probleme. Përndryshe sa i përket kvalitetit dhe cilësisë nuk kemi asnjë problem. Sa i përket sasisë kemi pak probleme, po gradualisht po shkojmë duke u rritur. Sigurisht. Ne ju urojmë shumë sukses në punën që bëni. Me siguri duhet kemi edhe herave tjera me pjesëmarrje dhe me siguri me lajme edhe më të mira. Faleminderit shumë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, do të kemi një shkëputje publicitare më pas së rikthehemi me ngjarjet më të rëndësishme që janë zhvilluar ditëve të fundit në show biznesin ndërkombëtar.